Kryetari Aleancës për Shqiptarët Zjedin Sela në një konferencë për shtyp pranë kuvendit, poli edhe për blokadën e kuvend nga anë e vëmëros. A i tha se kjo është drejt legjitime e çdo partie, por ata kanë agjendën e tyre dhe veprojnë si të pavarur. Sela tha se do të presin deri më datë 22 qershor, kur dhe të vendoset për hapjen ose jo të negociatave me Bashkimin Evropian. Edhe nëse kjo nuk ndodh, atëherë ata si parti do të vlerësojnë qëndrimin e tyre në kuvend. Duke pasur parasysh këtë çka bëjnë këta, dhe si sillen ta, që parlamentin e kanë shëndruar në vegël, në duar të interesave dhe të xhepave të pushtetarve, nga partitë politike që e përbëjnë shumicën dhe qeverin, atëherë çdo ditë më tepër po tregohet i arsyeshëm edhe bllokimi i parlamentit. Të mundohesh që nëpërmjet interpretimit autentik të ligjit për lojrat e fatit, ta nxjerrish dhe të bësh një kompani brenda për brenda Llotarisë së Maqedonisë që është kompani shtetërore, për nevoja strikte partijake dhe personale, duke u munduar që të bësh miliona e miliona euro në kurrizë të qytetarëve, natyrisht që nuk do të kishte formë tjetër përveç se ta bllokosh. Prandaj është legjitime, ne kemi agjendën tonë dhe ne do të vazhdojmë me agjendën tonë politike. Nga në tjetër, opozita maqedonase VMRO DPMN-ja ka vijuar me blokimin e punës së kuvendit. Deputetët e përdorën foltorën e kuvendit për kritika, propozime e sarkazma për çështje që kanë të bëjnë me respektimin e rregullorës dhe çështjet e tjera që lidhen me zhvendosjen e pikave të rendit të ditës. Në ndërkohë, LSDM-ja ka publikuar një fotografi nga deputetët e VMRO DPMN-s dhe liderit e partisë Ristian Mickoski, të rreshtuar si në një tablo maturantësh, duke i quajtur të papunët dhe kujdestari i klasës. Përveç shpërndarjes së fotografisë, nga kjo parti akuzojnë se qytetarëve po kushton mbi 44.000 euro fakti që deputetët e VMRO DPMN-s nuk po punojnë. Konkludimi i Partisë Liberal-Demokratike pas takimit të mbrëmshëm të këshillit ekzekutiv është se zgjedhjet e parakoshme parlamentare në këtë moment nuk janë zgjedhje për dalje nga problemet aktuale, ndërsa nismat e partive opozitare janë nxitur vetëm nga interesat partijake dhe dëshirat për marrje të pushtetit.